nuk kanë një marrëdhënie, thjesht të shëndosh. A kupton, thjesht e kanë njoft edhe kanë. Thjesht dihen kush është, por nuk kanë marrëdhënie njerëzore. Nuk kanë të bëjë nga kjo. Po pse ndoshta familje, ato kanë kriju familjet e tyre, nuk e shikojnë fëmin e tyre që kanë lindur në mënyra të ndryshme. Janë të ndarë jetimet, në jetim biologjik, në jetim social dhe në jetim me njërin prind. Dhe normalisht do me thënë, edhe si kur t'i njohim, se ajo është përballë me të vërtetën, por kjo e vërtetë e hidhur është që neve në kanë ndihmuar shumë persona të ndryshëm, shumë njerëz dashamirës, unë kam një person dashamirës që më kanë ndihmuar dhe për punë, edhe për të gjitha që më mban dhe afër, e kam si pjesë familjes time, pavarësisht se unë se kam, do me thënë ai që nuk është gjaku jot, të bëhet gjaku jot. Dua të të pyes pak për këtë, sepse njerëzit gjithmonë kanë një lloj stepje kur vjen puna të birsuarit një fëmijë i cili po, ka familje të cilat nuk kanë fëmijë. Jo, nuk dhe kanë të vështirë të birsojnë. Jo, nuk kanë stepje, po kanë mungesë informacioni nga institucionet. Sa? Sepse e tillë është situata, do me thënë, sepse këto, tash nuk dua, po këto institucione që merren me kauzën tonë, janë të para që e shkelin kauzën tonë, me të dyja këmbët. Do me thënë, për shumë, për të futë në shpitmis, kur vjen një mosh madhore, duhet shkosh të qosh letra, duhet bësh këtë, më kupton? Ka shumë burokraci. Po, duhet shkosh për balësh ti vetë në ministrin e linjës që është, do me thënë. Pase për të kërku një punë është akoma më e vështirë, sepse nuk është hapen dyert. Po spatën në mikë ose në gjë. Dhe jetim është jeta ime. Jetim është një person që kur e gjem vetëm të praktikuar nga të gjithë, e vetmja gjë që do bëj është ti futet të nëse përmbjet tes njeriu do mbledh dhe kanaçë, do bëj dhe punë të dorës së dytë. Do fshi dhe rrugët sepse nuk është tur puna me diës, pa më atun që pi para gjykon. E ke bërë? Pa tjetër, kam punuar në një mensë që kam larenë, kam larenë, sepse nuk isha mundësi për të ngërëmbuk. Laja e me në fshia, dreta plerat aty, është dhe ajo mundi mundë që haja bukë. Të haja një vakë, dy vakë, dhe pa kërë cilë. Në moshë? Shumë për të gjimnazë. Në moshë nuk në gjimnazë. Ishe gjimnazë? Po, sepse aty është mundësia ma e keqe. Dhe unë ka pasur ditë netë që kam fjetu dhe pa bukë, vetëm për të arsimuar. Kam qarë, thosha, dua të arsimuar, thosha dhe nuk dua që t'jem viktime e shoqëri, po dua t'jem dikushi. I kësaj shoqërie, edhe shokët e klasës që kam pasin në universitet, në shkomë mesë, pasin në universitet, në kam bështetur shumë.